Që ka pru mu, a, o bakllavë, jo, qa është kjo, që i të në saj? Te spishte. Lemër të spishte në erdh flia. O, A, baba. Ej, kush e ka pru? Hana. Që nëse unë e thash që më dihet, amo, po bëj hajgaris tash. Ja, unë e lash emisionin, ja, s'moj mo, ja, u te pru. E, doja mu, sa ke ongën ai flia, joa, na të na nejt që to janë. Mirë mëngjes. Kush është Alo, tash? mirë mëngjesi. Kush po na thot mirë mëngjes? Alo, mirë Jo mëngjesi. sa të mirë mëngjesi Lumja. O, Lumja. Dashime Një dorë tradicionale. trokitje për Lumën. Lume, prit veç pak një dorë trokitje. O, faleminderit, faleminderit. Çka na bone më lume? Qa na ke ba më i Lume? A je më i mirë, që shi që me mëngjes kështu? Shpresoj që ju ka pëlqy flia dhe të spishtja. O, te spishtën, lumë Të që ndurë te spishtën flia, ku Jehona e ka ka dhe më e kërku mirë. Amo flia dhe e afrova para kamerës Lume edhe po një mes se thash nashta njerëz nuk e besojnë faktin që ka gra ka zoja dhe që unë ka qeret me na qitë fli edhe me na nderu, kështu që faleminderit shumë për respekt, ha, Lume në fakt. Sot, si çdo herë tjetër, veç sot më veçantë jena qu sikur emisioni ju. Bash ma herët Nga kështu. djatë plus. A u lodhoj Lume? Jo, shumë mirë. Lume je mundu në pikë mëngjesit, falenderojmë shumë për i zemrës, për një mend lumshin durt se i pas ke shkëri. Unë e thash Lume që Lumja ka fatin që me pas përkras edhe bashkëshortin, edhe një familje shumë të mirë, shumë të shnosh, edhe tal shumë kangën Po, i Lume se patjetër. dia e ki gjallë vjerën, po thash luma jo vjerë që të ka, luma e vjerë që të ka pas edhe që të ka nëse veç e ki gjallë, edhe të Po, lumë për gjallë punën e që kam. e bën. Mos ju pengoj ma shumë, unë veç ju përshëndes se kaloni mirë. Kush doni me porosit Faleminderit. flia dhe ushqime tradicionale te Lumja, ma konkretisht ushqime tradicionale Hana. Nëse doni ushqime kaq të mira, për respekt për Lumën që na ka nderu në emisionin tonë.